Zoti Basha, me qënë se e niset fjalin me atë që jam në djenit të shdo loj situatë, që farë ka ndodhë? Jam i shokuar. Je i shokuar, pse? Dhe, dhe që farë ka ndodhë realisht? Kemi të bëjmë një shërë normal, familjar, apo të dy partnerve, ishë partnerve, të që anisit donit? Kur më marrë telefon, vërtet, të tisha asgjë. Po. Thash, isha në stërvitje me, me ekipin e, po, pastaj u interesova, bëra telefonatat ati ku duhet dhe mora vesh gjithë shka që ka ndodhë. E kam shumë të vështirë, sidomos kur ka një femër në një bisedë. Unë nuk flas kur keq për femrat. Unë ofër të flas mirë, unë nuk flas fare për i femër. Vjen shumë keq për këtë që ka ndodhë. Pak a shumë është diçka e parashikuar nga unë, këtu e 10 vjet përpara. Po. Kjo histori, por unë di të them vetëm këtë dhe them me përgjegjësi. Ai princ Leka që njoh unë, se unë e njoh qysh fëmijë. Po. Që në Afrikë Jugut kam shku, kam taku, kam nete, e njoh mirë fare, është djali më i edukuar që unë mund të kem njohë në jetën time. Është djali më i mirë, më i sjellshëm. Më gentleman ka shi femrave. Po. Dhe kur nuk besoj që ai mund të arrit të konfrontohet edhe fizikisht me njëri. Po. Pavarësisht se mund të jetë edhe i përgatit fizikisht, e, i përgatit në karate, artet marciale, por nuk e përdor kur dhunën. Aq më tepër ndaj zonjave. Nuk besoj kur që Prince Leka mund të ketë ushtru dhunë dhe ndari zotit Pallosh, më falë, Zaharia, se ta kanë 2000 emra. Po. Babai, babai Elias, po. Gjergjit. Po. Përsi Gjergjit, zotit Gjergjit, nuk besoj, mund të jetë diçka tjetër, po unë di që ai ka vajtë të takoj vajzën, ka pas një ditë tjetër për të atakuar, po ja kanë caktuar ditën për tjetër.